Mirëdita Dashurmi, të emisioni shqiptarët në botë, një se na erdhët. Mirëdita të dashur bashkëdhetar, ja ku jemi përsëri në emisionin shqiptarët në botë dhe në xhungla xhiar. Urojmë që kjo javë që kaloi të ketë qenë për ju me plot ngjyra dhe pak stres. Fatkeqësisht do thoja që kjo e fundit është bërë pjesë e jetës sonë. Një pjesë e cila luftohet me një fjalë shumë të thjeshtë, me optimizëm. Optimizëm që na karakterizon si shqiptarë, dhe që shpresojmë që javë pas jave këtë optimizëm të ashtojmë sa do pak dhe të zgjidhim ose të kontribuojmë në zgjidhjen e problemeve tuaja. Po me të njëjtin këndvështrim shikonin dhe punojësit e prefekturës së emigracionit nga zyrat e hapur posaçërisht në shërbim të emigrantëve One Stop Shop. Praktikisht, ata ndeshen me disa probleme, ku sjellin se rezultat mos funksionim në sakt të këtyreve institucione. Aty takuam zotin Ioannidis Gavril, si zvendës kryetar i shoqatës së punëtorëve të Grekisë, i cili na tha dy fjalë. Ne mos gabojm, kemi takuar dhe bashkëdhetarët tanë në këtë reportazh, të cilët ata do të thonë mendimin e tyre. Dhe çka ndjekim video. Κύριε Ιωαννίδη, δημιουργήθηκε το κατάστημα One Stop Shop. Πρακτικά πώς λειτουργεί? Καταρχήν να ευχαριστήσω το Zungla.gr για το ενδιαφέρον του. Να ενημερώσω ότι η λειτουργία των καταστημάτων μιας τάσης στην Αττική έχει ξεκινήσει από 31 Δεκεμβρίου του 2013. Στην υπόλοιπη Ελλάδα έχει ξεκινήσει από το 2011 σταδιακά. Η λειτουργία γινόταν μέχρι τώρα που οι υπηκόοι τρίτων χωρών κατέθεταν στους Δήμους, στην Αττική σε 68 δήμους, οι οποίοι απασχολούσαν περίπου 400 άτομα προσωπικό, κάναν την παραλαβή και κάναν και την παράδοση των αδειών που εμείς εκδίδαμε. Τώρα τα 68 σημεία έχουν γίνει 4, τα οποία 4 τα δύο συστεγάζονται. Είναι το κατάστημα εδώ στον Πειραιά και νότιας Αθήνας, είναι στην Πέτρου Ράλη, Αθήνας Α που αφορά το Δήμο Αθήνας και Αθηνών Β που αφορά τους υπόλοιπους Δήμους και είναι στην Παλίνη που αφορά το Βόρειο Τομέα. Θέλω να πω ότι συνολικά απασχολούνται 100 συνάδελφοι στα καταστήματα μιας τάσης. 100 συνάδελφοι για 500.000 υπηκόους τρίτων χωρών. Μαζί με τις οικογένειές τους, μαζί με οτιδήποτε χρειάζονται, αλλαγές διευθύνσεων, γεννήσεις, παιδιών, χαρτιά βεβαίως νόμιμης διαμονής, χαρτιά που χρειάζονται για την αστική κατάσταση και άλλα. Τα προβλήματα που δημιουργούνται τώρα. Εμείς, εγώ σαν αντιπρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων εδώ στην Αττική και σαν αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας των Εργαζομένων στις Αποκεντρωμένες Διοικήσεις Ελλάδας, έχω να πω ότι έχουμε κάνει τις απαραίτητες ενέργειες πριν ακόμα λειτουργήσουν τα καταστήματα μιας τάσης στην Αττική. Δηλαδή, είχαμε κάνει συναντήσεις με το Υπουργείο, το οποίο έδειξε ενδιαφέρον. Ο αναπληρωτής υπουργός, ο κύριος Γρηγοράκος, που είναι αρμόδιος για τα καταστήματα μιας τάσης και για τις αποκεντρωμένες διοικήσεις, με μια καθυστέρηση έδωσε παράταση στις 30 Σεπτεμβρίου, που ήταν η ημερομηνία η πρώτη λειτουργίας των καταστημάτων στην Αττική, με την προϋπόθεση όμως, και το ανέφερε και ο ίδιος τότε στην παράταση, ότι θα στελεχωνόταν και με προσωπικό και με υλικοτεχνική υποδομή. Κάτι το οποίο δεν έγινε όμως από τις 30 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου που ξεκινήσαμε. Το αίτημα παραμένει το ίδιο. Στελέχωση με προσωπικό, επαρκές προσωπικό, μόνιμο προσωπικό και υλικοτεχνική υποδομή. Κατάλληλοι χώροι για να μπορούν να υπάρχουν χώροι αναμονής για τους πολίτες που θέλουν να εξυπηρετηθούν, να υπάρχουν επαρκής εκπαίδευση των υπαλλήλων, διότι με νέα εγκύκλιο θα πρέπει να λαμβάνονται και βιομετρικά δεδομένα πλέον από όλους για το νέο τύπου αυτοτελές έγγραφο που θα εκδοθεί, και αυτά τα προβλήματα ζητάνε άμεσες απαντήσεις, διότι ταλαιπωρεί το κόσμος. Έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν όσον αφορά ταξίδια, όσον αφορά ανανέωση βιβλιαρίων υγείας, όσον αφορά συμβάσεις που δεν μπορούν να δουλέψουν, διότι δεν έχουν άδεια παραμονής, δεν μπορούν να λάβουν διπλώματα κτλ. Από το Υπουργείο, όταν έχουν πάρει κάποιο δίπλωμα ή ένα χαρτί, σπουδαστές που δεν μπορούν να πάνε στο εξωτερικό γιατί δεν έχουν άδεια παραμονή στα χέρια τους, και άλλα τέτοια είδους προβλήματα,
τα οποία ήρθε πάλι με πρωτοβουλία του κυρίου Γρηγοράκου, το οποίο το αναγνωρίζουμε, όμως είναι ημιτελής, να δώσει μία παράταση 5 μηνών στις άδειες διαμονής που λήγουν από 1η Ιανουαρίου μέχρι 30 Απριλίου, για να λίγο αποσυμφορήσει την κατάσταση, χωρίς όμως να έχει γίνει κάτι, μέχρι σήμερα δηλαδή, μας έχουν υποσχεθεί ότι θα έρθουν δημοτικοί αστυνομικοί, 350 σε όλη την Ελλάδα, στις αποκεντρωμένες διοικήσεις. Ακόμα δεν βλέπουμε κάποια εξέλιξη ως προς αυτό το θέμα και ανησυχούμε, διότι δουλεύουμε αδιάλειπτα, με υπερορίες, κάθε μέρα χωρίς άδεια, έχουμε εξουθενωθεί και ζητάμε άμεσα βοήθεια και ενίσχυση. Επίσης, έχουμε ζήτημα με την αστυνόμευση. Έχουμε ζητήσει από την αστυνομία να μας βοηθάει λίγο στο ζήτημα της αστυνόμευσης, γιατί δημιουργούνται προβλήματα και φασαρίες με τον κόσμο. Σε τόσο πολύ κόσμο είναι φυσιολογικό να δημιουργούνται προβλήματα. Δεν έχουμε καθημερινή αστυνόμευση. Το είδατε κι εσείς, δεν υπάρχει. Όλα αυτά τα ζητήματα πρέπει να λυθούν άμεσα για να προχωρήσουν. Εμείς νομίζω ότι έχουμε ξεπεράσει τον εαυτό μας. Έχουμε βάλει πλάτη, που λένε, όλο αυτό το διάστημα και τα όρια μας εξαντλούνται. Με τα καταστήματα μίας τάσης, πόσους δήμους περιλαμβάνονται σε εσάς και πόσους πολίτες εξυπηρετείτε καθημερινά? Στην Αττική έχουμε 68, στον Πειραιά έχουμε 18 δήμους. Έχουμε πλέον, έχει φύγει η Δυτική Αττική, που δεν είχε τόσο πολλούς δήμους, και έχει έρθει στον Πειραιά η Νότια Αθήνα, η οποία έχει πάρα πολλούς δήμους και μεγάλους δήμους, όπως η Καλυθέα, η Νέα Σμύρνη και η υπόλοιπη δήμη. Να πω συνολικά ότι στην Αττική εξυπηρετούνται 500.000 περίπου πολίτες. Νόμιμοι πολίτες με άδειες παραμονής, με ανάγκες, με πολλά προβλήματα που έχουν να αντιμετωπίσουν, που έχουν να κάνουν με τα ζητήματα της εργασίας εν μέσω κρίσης, και η στέρηση ενός νομοποιητικού εγγράφου όπως είναι η άδεια παραμονής είναι, νομίζω, ένα αναφέρετο δικαίωμα που θα πρέπει να φροντίζει η πολιτεία για όλους. Μιλάμε για πολίτες τρίτων χωρών οι οποίοι ζουν στη χώρα τουλάχιστον 20 χρόνια ο καθένας, είναι ισότιμοι πολίτες και δικαιούνται να έχουν ανάλογες μεταχείρισης. Εσείς είστε οι πρωταγωνιστές της καθημερινότητας. Ποια είναι τα προβλήματα που συναντάτε, τα οποία θέλουν και άμεσα λύση? Τα μεγαλύτερα προβλήματα που χρήζουν επίλυσης είναι η στελέχωση με μόνιμο προσωπικό. Να πω ότι η υπηρεσία μας ήταν από τις πρώτες οι οποίες επλήγει με τις διαθεσιμότητες του 2012. 70 πολύτιμοι συνάδελφοι, στην πλειοψηφία τους εργαζόταν σε διευθύνσεις αλλοδαπών και μετανάστευσης και αστικών και αστικής κατάστασης. Βγήκαν σε διαθεσιμότητα και τώρα είναι σε άλλες υπηρεσίες αλότριες, κακώς. Και εμάς τώρα θα μας φέρουν οι υπαλλήλους από άλλες υπηρεσίες που κάναν καλά τη δουλειά τους και θα έρθουν εδώ. Δηλαδή, μια κινητικότητα εκ του νου κάνε, δεν έχει κανένα νόημα αυτό που συμβαίνει. Είμαστε κατά της διαθεσιμότητας κινητικότητας, να το πούμε αυτό. Αλλά σε αυτή τη φάση αυτό που ζητάμε είναι στελέχωση με μόνιμο προσωπικό. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι περισσότερα καταστήματα. Νομίζω ότι δεν μπορείς σε τρία σημεία, γιατί είναι 4 τα καταστήματα, αλλά είναι 3 σημεία, να εξυπηρετήσεις 500.000 ανθρώπους. Αυτό δεν γίνεται σε κανένα κράτος του κόσμου. Και είναι λάθος. Ο νόμος αρχικά προέβλεπε 10 σημεία. Μετά έγινε μια επαναχώρηση στο 7. Ακόμα και αυτό είναι καλύτερο από αυτό που έχουμε σήμερα, το 3, ας πούμε. Οπότε, στελέχωση με προσωπικό, περισσότερα σημεία εξυπηρέτησης, βελτιώσεις νομοθετικές που πρέπει να γίνουν, αλλαγές, απλοποιήσεις. Παράδειγμα, το ζήτημα των εισοδημάτων. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος είναι 20 χρόνια στην Ελλάδα και μένει άνεργος για 2 χρόνια, δεν έχει κανένα δικαίωμα πλέον στη χώρα? Θα πρέπει να αναχωρήσει επειδή έχει μείνει άνεργος για 2 χρόνια και δεν έχει δουλειά? Όλα αυτά τα ζητήματα μπορούν να επιληθούν, είναι εύκολο να επιληθούν. Χρειάζεται πολιτική βούληση και ελπίζουμε στο επόμενο διάστημα να υπάρξει. Υπάρχει κάποιο σχέδιο που να περιλαμβάνει τους ίδιους τους μετανάστες, ώστε να βοηθηθεί αυτή η κατάσταση? Εννοώ, θα μπορούσαν να υπηρετούν έστω και εθελοντικά ως διαμεσολαβητές και να βοηθεί όλη αυτή η κατάσταση? Επειδή ο εθελοντισμός είναι μια παρεξηγημένη έννοια, γιατί βρισκόμαστε σε μια εποχή που πλήττονται εργασιακά δικαιώματα, πλήττεται η μόνιμη και σταθερή εργασία, που είναι για μένα το ζητούμενο. Εμείς, σαν Σύλλογος Εργαζομένων, είμαστε υπέρ του να ενταχθούν σε διαδικασίες συμβουλευτικές όλοι οι μετανάστες δεύτερης γενιάς και πρώτης, εφόσον γνωρίζουν και μπορούν να λειτουργήσουν ως διαπολιτισμικοί μεσολαβητές, όμως με μόνιμη και σταθερή εργασία.
Δηλαδή να προσληφθούν από το Υπουργείο διαπολιτισμικοί μεσολαβητές, οι οποίοι να είναι χρήσιμοι ως μεταφραστές στην υπηρεσία. Και για μένα ο στόχος είναι η υπηρεσία να είναι καθετοποιημένη, να μπορεί δηλαδή να λύσει όλα τα προβλήματα από την αρχή μέχρι το τέλος. Έχουμε την υλικοτεχνική υποδομή και την τεχνογνωσία να δίνουμε άδειες αυθημερών. Και σε κάποιες περιπτώσεις έκτακτες μπορούμε να το κάνουμε. Αυτό που μας λείπει είναι η στελέχωση και η οργάνωση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Εγώ κάνω τάγκες σε καμάρκα του άδειν παραμονής. Νου καν δόνιο ρέγου και το δει με νούμερα ή με ράβ. Και το ζήτημα είναι προβλήματα φαμίλειες. Καμάρκιν όρουν τέτ. Εδε θουέτ με νούμερ. Του ατβίσκιν αντάρκα δε νούμερι των εσουάιν. Εδε γέμι τε τυρούα σίγρα δε μπούρα ή θωμή. Και το ρίμπ του τρνάτε που εμόρυμ δε σειράν και το φούτε μη πρέμνο. Βεβαίως, ούμιν τι να πούνε, κατώ ή άτο κάμπ το θέλω. Ποιος η ζούρε ρε, σε ουκριό είναι η ζούρε ρε, σε το one stop shop, σε νη... Ποιος ζούρε ρε και ουκά... Φουνξιονών ρελίτε. Τα νέοι και τα νέοι φιλίμ και ουκά φούτουρ, ως νέοι τσικ προβλέμ σε σκανζόν σειράν ακόμα, που νέοι μέσα σηκώ είμαι σου βουστήρ. Παλέμντερη, το δούμε. Γενιμή. Përshëndetje. Pse jeni këtu sot? Unë këtu jam për problemin e motrës. Cili është? Motra ime ka 3 vjet që del kafe kronën në epitropi. Çdo vit në yuri. Është qiruar syri këtu në Greqi, ka punuar me enzima. Këta e nxuarën 3 në epitropi dhe nuk i japin si daksi anapirias. Nuk i japin pension. Nuk i japin pension, e çojnë në Agio Konstantinos 8. Ajo, këtoja e qonë 23-i, 23-i nga bje Pirea. Pirea, Omonia, Pirea, Omonia. Kanenas nuk, asnje nuk i jep zgjidhje. As jo, as po, as i japin dokumentat, as pension nuk i japin. Ka 3 vjetë, gjineka vuan zdi qatë bëjnë. Ti ikit, rrit, vej në spital, të operojt, ka problemet të tjera. Nuk di qatë bëjnë, se i dela jo dhe nuk është këtu. Qa do bëhet kjo punë? Keni kërkuar? I kemi kërkuar, nuk në i varë njeri, jemi shqiptar. Asnjë nuk në shikon. Drejt me sy, në të bojnë, në të bojnë. Shteti shqiptar, jeni kënaqë me shteti shqiptar? Me shteti shqiptar jemi kënaqë, po që do jemi largë në shteti shqiptar, jemi këtu. Presim nga këta. Me ambasadën shqiptar? Me ambasadën e shqiptare nuk e di do në ndimoj. Po keni vajtë në një? S'kemi vajtër atje. Po përse? Po ku nuk vete do të motrash me i sy, nuk shikon. Po juve? Po dhe unë, nuk, atje thot ajo, te Greku ku ke punuar. Ku ke punuar? Unë këtu kam 18 vjet. 18 vjet. Me çfarë dokumenta që jeni? Me dokumenta të rregullta. 10 vjeçare. Keni marr pasaportë greke? Po shi, jo, greke, kam 10 vjeçare. Po këtu çfarë ore keni ardhur? Sot. Sot këtu kemi qenë orën 5 për të shkruar emrin, për të marrë një numër, për të vajtur lart, s'na ka ora dha akoma. Ne kujton pak atë radhën e tollona dhe pamshëm. Atëherë të në Shqipëri se që zini me radhën me kopona. Edhe këtu kështu. Kemi qenë orën 5 për një numër për të vajtur lart. 105 numri, qenë orën 5. Shumë faleminderit. Faleminderit. Pam Juli, se si funksionon këto pikat e ashtu quajtura one stop shop. Në Shqipi themi me një ndalesë, por shikoj Juli që nga komentet, ajo një ndalesë është një ndalesë, rini aty, se do të zgjidhen. Non stop. Non-stop, sepse një ndales njerëzit kishin që në 12 natës dhe prisnin të zgjidhësh çështja atyre ditën tjetër, nëse do të mundeshin. Kështu që one-stop na ka konfuzuar pak sa kuptimi ka. Le të shpresojmë do të zgjidhet. Tani, do të kalojmë në një pikë e cila më gëzon pa mas, sepse kolega ime Juli udhëtoi deri në Tiranë që të merrte një intervistë me nderin e kombit, artistën e popullit, zonjën Margarita Xhepa. Që lutëm të ndritë. Përshëndetje, zonja Margarita Xhepa. Na kujtoni pak si e niset karjerën tuaj dhe nga eksperienca juaj në skenën e teatrit grek. Ju lutëm, na flisni pak. Ju faleminderit për këtë intervistë. Në radhë të parë dua të përshëndes zotin Trëndafilopoulos për të gjithë fisnik, do thoja, te për njërzor, që i ka ngritur me shumë dashuri, një të dhe për të parë në gjunë Shqipe gjithë emigrantët që ndodhen në Greqi. Një faleminderit të madhe, si thonë grekit, megali. Jam shumë emocionuar.
Dhe ju falenderoj juve në posaçërisht që vëmendja ju mbeti tek unë për të dhënë këtë intervistë të parë. Kam shumë gjëra për të folur, sepse jeta ime tash është e madhe dhe kam mbi 60 vjet në art. E desha artin atëherë kur zdija të kuptoja se ç'ishte ai. Por është e çuditshme ajo ndjesia njerëzore. Ndjesia njerëzore që të pëlqen për herë të parë, të ngacmon fjala e bukur. Fjala është gjë e mrekullueshme. Edhe mua kjo më ka ngacmuar në fillim fare. Fjala e poetit, o malet e Shqipërisë, gjua jone na infrashi. Kur isha në shkollë, adoleshente, kam mbaru 7 vjeçaren, edhe më bëri përshtypje dhe kjo më hapi rrugën e artit dhe vrapova mas artit duke punuar me dashuri, me përkushtim. Fati im ndodhi që sepse unë vij nga një qytetë vogël Lushnje, që aktivitetet atëre nuk kanë qenë po mbas shlirimit, kur edhe unë isha në moshën e kuptimit, kishim dhe një grup amator, u angazhova dhe aty, po poezia është ajo që më ka ngjitur në skenë, që më ka dhënë kënaqësi, që kam recitu për erë të parë në auditorin e madh lushnjar, vajza shqiptare, la tërkuzën, la dhe shatën, që unë zdija mirë të kuptoja atere, po ja që erdi dita që vajza shqiptare krijoi personalitetin e saj, e la tërkuzën. To kanë qenë gjërat bukra që më kanë frymëzuar. Fati im ishte pasaj që unë bëra liceun artistik duke ardhur në Tiranë. Sigurisht kënaqësi dhe rastësi e bukur që edhe në zhuri ishte kryeregjizori i teatrit popullor atëherë, tani e kombëtar Pandi Stilu, njërës regjizori paharruar që ishte mbaru studimet në Rumani, rumunët shkjuhen për teatr, a ishte korçar edhe e donde shumë teatri, a i e Picassi që unë kisha pak talent, edhe në të inisiative e ti e bindur, që unë mund të bëja punë në teatr, më mori në teatr, si probiste, provë, edhe në të njëjtën kohë bëra dhe liceun artistik, kjo është gjë e madhe, sepse nuk dija mirë kush ishte mi gjeni, jo të dija Shakespeare-in që unë do kisha fatin të luja më vonë. Kjo ka qenë një rrugë, do të thoja, e nisur bukur, po pastaj e mora unë në dorë, me shpresën e madhe, me shpresën e bukur, se fjala shpresë më pëlqenë shumë, dhe me punën e madhe, me një përkushtim, do të thoja, që në këtë teatr, që unë gjitha një klim të shkëlqyer ndaj punës, që punonin me një pasion të jashtëzakonshëm, me një seriozitetin më të madhë, kjo më dha dorë akoma. Ishte një ndime madhe të punoja në këtë teatr, tashmë ngritur me regjisor shqiptar dhe të huaj që ka pasur teatr erë pas ere, me aktor të mrekullueshëm që unë nuk dua të përmend një e dy, se më vjen keq të përmend tre e të la 13 të tjerë, se ishin njëri më i mirë se tjetri, karaktere nga më të ndryshmet. Pastaj proceset demokratike që prun një hapësirë, do të thoja, shumë të bukur, për artisti, në radhë par artisti e do hapsirën e interpretimit, e liris. Pruri pastaj që për mua erdhe dhe një gëzim akoma me bukur, sepse në liceun artistik, kur kam bërë historinë e teatrit, për erë të parë kam dëgjuar kush është antikiteti. Jam dashuruar, jam mrekulluar, dhe thoja me veten time, këto personazhe kaqë madhore, me një tragedi, me drama të thella, a thu të kemë unë fatë, se artisti gjithmonë e ndëronë të bëjë gjera të bukra, të kemë fatë, me duke shë e pa mundur. Në kone monizmit, regjizori parruar, regjizori madhë kujtim së pejvogle, dhe Mia Lajruarasi, kishin dëshirë të vinin Elektrën e Sofokleut. Unë isha 30 vjeç atëre, e kishe moshën të aman, po s'kishim anën teknike në mëngonde, dhe nuk u realizu. Por ama pengu im vazhdonte me shpresë dhe erdhi më në fund shpresa e madhe. Unë si rrugtim të jetësime artistike nga teatri, erdhi një hapësire bukur, sepse ana politike dijen këto rrethanat që kemi qenë të mbyllur, të izoluar kështu, gjithmonë kam dëgjuar fjalë të mira të mëdha për teatrin grek, sepse ka antikitetin, festivalet atje bën çdo vit, edhe
Për mendimin tim është do të vijë notën më të madhe të atit të grek. Duke dëgjuar, po le pasaj kur unë asistova, prezent. Prandaj jam shumë e gëzuar për këtë intervist, për të shprehur atë falenderimin e madh, kënaqësinë e madhe, atë respektin dhe pritjen që më kanë bërë artistët të grek, që nga filmi i parë, më thënë angazhimi i parë, që quhet filmi Mirupafshim, dy regjizorë grek, Jorgos Koras dhe Kristo Buporas, erdhën në Tiranë dhe do bënë një film shqiptaro-grek bashkëpunim. Edhe fati më zgjodhën mua për nënën, nëna nuk isha rol kryesor, bashkë me të madhin Kadri Roshi, ishim prindrit e tre dimë e refugjat që ishin në Greqi. Bërë një skenar, do thoja, me dashuri njërzore, me mardhënje njërzore, pra u kryuën këto mundësi, arti, atë që bën arti se bën kush, me thënë bashkon njërzit, bashkon zemrat, e shpirtët njërzore, edhe u bëjë mundur që neve të angazhojme në këtë film Mirupafshim, në bashkëpunim me aktorët grek, kishim partner për shumë të madhin aktor, Aki Sakaleriu, një aktor potent i mrekullueshëm, dhe u bëj, u gjëruaj film me shumë dashuri, dhe patëm fatin që në festivalin e 38 në Selanik, ndërkomtar, ky film mori çmim të parë. Edhe unë e Kadriun që kishim rolet e dyta, na erdhi e papritur kjo gjë, me thënë të drejtë, morëm dhe një çmim deri. Ishte një kënaqësi ku prezente ishte edhe aktore e madhe greke Irene Papas, ajo ngjit në skenë, më dha një tuf lule dhe më tha pikërisht, kam lexuar dhe dëgjuar për ju, por nuk ju kam parë. Kurse unë i thash, edhe ju kam parë. Që e ky gërshetim do të thoja me shumë dashuri, u gëzuam dhe me atë çmim që morëm. Dhe pikërisht me ato shpresa të bukura që do vazhdojnë këto gjëra, këto bashkëpunime. Dhe ndodhi vërtet. Kur edhe në Tiranë mas një muaj, bie një telefon. E marë dhe dëgjova greqisht. Ne i them dhe unë, se kishë mësuar pak fjalë. Tha unë jam e kryetare i juriste në Selanik që ju kam dhënë atë çmimin. Oh, Dimitër Mavrigjo? Kuma mbani mend emrin? Po ja kam të shkruar në çmim, i thash. Ai u gëzua për këtë. Tha, do të lutesh shumë, tha, të mos më thuash jo, sepse unë po vaj lektrën e Sofokliu dhe të dua për një rol Dadoj ato. O, faleminderit, i thash, po si mund të themi jo? Si mund të thot artisti jo, aq më tepër, më than, ardhja të punoj me disi jush. Vërtet shkova, edhe do mbetet një nga kujtimet më të bukra, që nga pritja që më bëri drejtori teatrit Ethniko, Teatri Kombëtar, Niko Kurkulas ishe drejtor atere, me shumë respekt. Kam dëgjuar nga emigrantët këtu, tha që i flasi me respekt për artistë shqiptarë dhe për juve. Kështu që ajo bashkëpunime me aktorët, pasaj filluan provat me një atmosferë, do të thoja, që janë gjërat e bukra që mbeten në jetën artistike të artistit. Me Karofila Karapetin, që kishte elektën një aktore e madhe, aktore e shkëllqyër, me Maria Kazacaci, që bënde Klitemestrën, e Gisin, që bënde që unë i kam arruar pak ato, mbi embrat e kam fjale, që duhet i kujtoj të gjithë, u bëm prova dhe e arritëm të japim premierë dhe të luim në Pidhavro, që unë kisha ëndër të shikoja të shkallare, të amfiteatrë madhështorë. Jo të luaja. Kështu që ai roli im që i mungon dhe e folura, sepse Agamemnoni, kur e therën, e gisi ja preu gjunë, dhe unë e kisha të lidhur gojen, edhe kisha këto shisat e tjera, lëvizja, loti, këngvaji, këngdiepi, prandaj edhe kur vjen Oresti, që unë jam i gjallë, thot, nuk e beson Elektra dhe jo e qanat e hirin e saj, ju e dini për mbajtjen. Por, kura i këndon atë këngër që Dado i a këndon dhe gjithëmon për t'i larguar mërzitjen, ajo prapë zbeson, kura i thot që ja, ku është unaza e paterës, e babait, atere plaka Dado ja.
i jep një ulërim të qartë, të gëzuar, si kur e kapa të qelin, a pakrat, unë nuk di të bëj më ata, i moment që e një triumf, një gëzim e madhe, i falimderit spektakël. Kjo është e unaza e paterës, da. Dhe pikërisht më kujtohet kur mbaroi çfaqja i madhi, aktori madh grek, që ishte drejtori i teatrit në atë kohë, Niko Kurkulas, edhe më tha, bravo, tha, këte dortrokitje, i tha, dhe mi të më vrikje, ta dha gjepa. Ne, i tha, po, dhe pra ndoje mora. E kam fjallin që ta jepnin knajsin, të lavdronin, të uronin, kishe një loj dashurie, një loj sinqerteti, një loj respekti dhe i themi ne kjo atmosferë që krijohet në punë sipër me artistës gjithmonë jep, me thënë të drejtë, produktive të madhe në kuptimin që çdo premierë, çdo rol është mbetet një kujtim shumë i bukur, po një kujtim që është punuar me dashuri, është punuar me seriozitet, kështu që këtë dashuri të madhe unë e kam ndjerë në trupën greke, me artistët grek, dhe pastaj, mas pak muajsh, erdhi një pengu imi madhë, sepse çdo artist ka pengje, ka dëshira. Unë duke dashur, duke përqyrë shumë antikitetin që ka mësuar edhe Shakespeare i madhë nga antikiteti, për dramet e tragedit e madhe, për personajet madhështore që ka aty brenda, dhe që ma vonë do të thoja personajet në për dramat fillune, sfumohet figura e gruas. Mendimi për dramat tona ma vonë që kanë ardhur. Kështu që erdi një peng, nuk e pata mundësi të luaj Elektrën, erdi e Kuba, mbretëresha e Trojës, e Kavi, si thonë grekri. Ishte një gëzim i papar, i madhë, sepse ishte pjekuria ime artistike në radhë parë, që ta përballoja këtë rol, po dhe pjekuria e moshës, sepse mosha e Kavit ishte bashkë me moshën time, me thënë, kryqëzoheshin, ngërshetoheshin bukur. Unë e falenderoj dhe njerë gjej rastin, Vangeli Theodoropoulos, që ma besoj e Kubën, e Kavin, që erdi këtu në Tiranë, vendosi aktorët e tjera, a i më kishte parë mua në Greqi, dhe erdi për një rolin tim e kishte ndarë, kishte caktuar, dhe caktoj dhe personajet e tjera, si që ishte Andromaka, si që ishte rolet e tjera Oresti, dhe personajet e tjera, motra e lek, asajtë, që janë gërshetuar personajet, Kassandra për shëmbull e të tjera, ka qenë një punë, do thoja, në Tiran, bërë me shumë dashuri, e pritëm me njëllë me knajsi, ndima i ti, ndima jonë, punuam, dhe doli një çfaqje, do të thoja, e shpritur nga spektatori shqiptar, me shumë respekt, unë bile mora dhe si që është kulti që jepen çmimet çdo vit në Tiranë, prurja personazhi më i miri vitit, më gëzuan me rolin e Kubës, mora çmimin e parë, si roli më i miri vitit, po patëm fati erdhe dham dhe në Greqi, pikrisht në një festival, e luajtëm në amfiteatër Melina Mërkuri, spektatori grek e priti trojanet tona mjaft mirë, ne me pak frikë, me thënë të drejten, sepse janë personajet greke, janë vepra që janë trajtuar disa herë në Greqi nga aktorë të mëdhenjë, në Pidhavro edhe vazhdimisht në çfaqe trajtohen, edhe nga trajtimet nga më të ndryshme, unë bile pash Elektrën aty me një regjisor tjetër, që e trajtoj ndryshe me këmbë të lidhura, më thënë një trajtim tjetër nga një regjisor tjetër, kjo ajo na ishte tepër realiste, e kishte një trajtim tjetër. To ishin gjëra të bukura që kërkojnë gjithmonë artistët, sepse arti ka të fsheta, luma i që di të punoj, të kërkoj, të mendoj, të thellohet, për të gjetur të vërtetat. Arti ka majat e larta, kështu që gjithmonë artisti do mundohet të kërkoj, të bjeri gjëra gjithmonë akoma më të bukura. Pastaj një pikë e madhe prapë, do të thoja, jam shumë i gëzuar, të më falni që më flasë, ka qenë angazhimi, një angazhim tjetër, nga një regjizori madhë, do të thoja, si që është Sotiri Agjakis. Një regjizor, si themi në nëna ime, o Zotë,
me një fantazi t'ja zakonçme, me një mençuri, me një fellim, dhe thoja, po që dik të kërkoj dhe trajtoj legjendën e Konstantinit, dhe e tha shumë bukur, legjenda Konstantin nuk është e imja si greka, se jotja si shqiptar, po është mbarë balkanike, dhe e trajtoj në pesë gju. Jashtë zakonisht bukur. Në me thëmë, vendosi aty dhe korin grek, se e pranon dhe legjenda, pesë djeme, pesë vajza, që do t'a qoja piktur e lëvizis atyre në brendinë dhe në këtë dram, në këtë legjend të Konstantinit. Më besoj nënën e Konstantinit shqiptare, vendosi nënën greke Maria Kazazaki, një aktore mrekullueshme, të thoje, që e kam parë dhe ke Klide Mesta, si që thash. Maria, ajo roli tjetër, i në nësrumune Maja Morgenstein, një aktore madhështore. E këshu bulgare, e këshu, më thënë, u bë një qfa që do të thoja që u prit në gjithë Balkanin me shumë sukses dhe është merita e Sotiri Axhakis për këtë dramatizim do të thoja të kësaj. A i e donde Ismailin e adhuroj tha, po unë kam ikun mbi Ismailin dhe trajtoj në atë formë që ju thash. Dhe u prit në të gjithë, si në Bulgari, si në Beograd, ku do, në më thënë, në apritin me shumë dhëtër. Mbetit një qfaqe model dhe në Greqi, kure kemi dhe në bi 15 qfaqe. Të më falin për këtë, kam një gëzim, kam një dëshirë të flasë, sepse këto i mora, i kam në kujtimet e mija, që do përmetën të pashlyra, po kam prapë shpresë, dhe më do vi prapë, sepse e duat atë në grekë. Janë të mrekullueshëm, e dua popullin, nuk kam bile popullin grek, kam një kujtim shumë të bukur që e kam thënë dhe në një TV Mega, kur më mori Liana Kaneli, një, do të thoja, gazetare e mrekullueshme, më bëri një 15 pyetje atëre, edhe i thash, kam një kujtim shumë të bukur në vitin 49, nuk kam qenë atëre klasë 6, i thesh, e unë 7 vjeqare në kam baruar, ma vonë është apliku 8 vjeqarja, dhe në lushje nuk kishim hotelin edhe, dhe erdhën disa grekër dhe i quan në përshpia. Ne një domingushin kishim dhe një korridor dhe ne morim një familje. Morën dhe ato kishin erdhën me bakti dhe i lanë se lusha është rrethuar nga kodra, i shqillake, dhe i linin kolos dhe merdin qumshtin, bënin djathë, bënin kose dhe në ndimunin dhe ne se ishin në gjendje shumë, për ishin njerës të shkëllqyër. Nuk e di ku janë, kam shumë malë për ta. Them, si kur t'i takoj, unë do t'i njofë. Kam qenë në reja tere, po i vogël, e vogël, po e mban mënd i vogël i shumë. Pra, kjo kam betur një kujtim i bukur, se ishi njërës e donin punën shumë. Ashtu në gjithën dhe nëse dhe netë varba, po e punën e kam dashur. Nuk e haroj një fjale bëbaj tim, që thuash vajzë dashur, po del në jetë, të duash punën dhe njërësit. Se puna bëhet me njërësit. Dhe kjo kam betur brënda meje si një pasuri. Më thënë, hudhikjem, jam hudhikje gjithë jetën me këtë fjalë. Kështu që shpresa ime e bukur është që unë do të vij prapë të punoj me atë kolektiv që kishin, më thënë, kur bënin pushim regjizori me aktorët, së kusisha i regjizori që bënde, po së kur ishin shokë, njifeshin, pinin cikanë, sa thoshte, pa me, fillon e prova, ishe një disiplinë artistike e shkëllqyër, një atmosferë e mrekullueshme, kështu që them, o Zot, ishala e kaloj dhe këte, në thënë, dhe njëherë, në më thënë, këte loj pune, sepse me të vërtet, edhe ne në teatr, por nisem në brezin tonë, i këshëlloj dhe të rinjve të punojnë me atë pasion, sepse artit të puna. Kështu është punuar dhe ne në teatrin tonë kombëtar, me brezin tonë të paharruar. Prandaj unë erdha aty dhe e gjeta këtë dëshirë kërshipunës. Më thënë, imagino sa teatr ka Athina, më thënë, bi 60, si kura kam dëgjuar, shumë gje e bukur. Më thënë, duke si çdo lagje ka teatr, zgje e madhe, zgje e bukur, po mi të gjitha më ka bë përshtypje spektatori grek, e do teatrin, i blejnë biletat edhe me thënë, do 2 muaj të filloj çfaqja, i sigurojnë, pra e ndjekin teatrin, i gje e bukur teatrin. Poezia më gjeti në skenë, ajo më kanë ndihmuar mbi të gjitha për të mësuar gjuhën e pastër letrare, muzikaliteti, ritmën, rimën,
Kështu që në interpretimet e mia, poezia ka qenë, më thënë, si një shkollë. Më kanë ndihmuar, edhe kur s'kam pas role, jam marrë me poezinë e kam quajtur gjithmonë personazh, sepse ajo ka botën e vetë, mendimet e veta, ngjarjet, më thënë, lirizmin brenda. Kam pasur fatin të interpretoj disa poetë greke, si që është për shembull Kavafis, që është një nga poetët të mëdhenj, Jani Ricos, Ritja Bunpapa e të tjerë plot, edhe kemi bërë dhe ditë të poezisë greke në Lidhjen e Shkëmtarëve, ka qenë dhe aktoria, mirë njohë, do thoje, Meri Vojaçi, që ka një teatr privat, dhe unë kam shkuar në teatrin e saj në Athinë. Edhe uroj që të vazhdojnë këto, do jetë gjë e bukur, që të bëhen ditët e poezisë shqipe në Athinë dhe ditët e poezisë greke këtu. Të kenë vazhdimësi, është shumë gjë e bukur. Mund na recitoni për neve një vjersh, e cila kush ju vjen në mendje në këto momente, nuk ka rëndësi. Unë kam recituar poezi nga më të ndryshme, si që janë për festën e 28 nëndorit, për 100 vjetorin, poezi për Shën Valentinin, poezi për nënat, sidomos. E kam në ratë parë poezi në nënës. Dhe nuk ka poet që në librat e tyre nuk ka poezi për nënën. Por unë sot do të bëj një poezi të shkurtër për babajin. Dhe uroj që fëmijët tanë të rritet me nënë, se atë që bën nëna nuk e bën kush, po të rritin dhe me baba. Dhe kam shkëputur një poezi të shkurtër, Kush është babai, rëndësia e babait. Titullohet Pasuria që më laj mat, nga poetesha e talentuar Vojsa Vanelo. E vetëmja pasuri që më laj mat, i matë që së më rriti, qenë një grush lotësht të nëzet, lotë pëndese, para se tikte nga kjo jetë. Si janë pak. Unë i ruaj në përthelësi të shpirtit, sigur të qmuar si brilant, dhe ende mudhve të trisht të fatit, me të vetmen pasuri që më laj matë. Si janë pak. Jam të për emocionuar, sinqerisht. Do më lejoni që të kujtoj një moment nga çfaqja Legjenda e Kostandinit të regjizorit të madh Sotire Aqaqës. Në më zënë të mali mua, nënë, o nënë, sa vjetë zi do mbash për mua, nënë, o nënë, sa të zbardhet pende korbit, djaloi, sa të zbardhet deljelai, djaloi, ohoi, djale, oi, djale, oi, Kostandin, ku e ke besën që më dhe, besa jote në në dhe. Një duar trokitit të madhe. Kurse nga Trojanet Oripidit të regjisorit Vangelis Theodoropoulos, po kujtoj një moment e Kubës. Troj moj, troj, troj moj, troj, e zeza, troj, e zeza, troj. Oh, gru e mjerë, ngre e kokën nga balta, drejtoj e shpinën. Troja humbi, mretreshe Trojës nuk je ma, goditje së fatit, mos ju shmangë, duhet bësh durim, lëshoj vetën në rjedhën e fatit, në dorën e Zotit vetën lëshoj, mos shko kundër rjedhës, lere të të marë. Ajme,
pasi të mos qajnë grata që humba gjithë qka. Fëmijët, burin, adveun, mori fund pasuria të rëshigimia të parvet, një hiq. Ja se që jetë një kup. Shtë them, shtë le pa them, shtë them, shtë qaj me pare ngrata, jam një kufo me mjerë hedhur në një shtrat të drunjt, që më dërmon shpinën. Oh, koka, po më qajnë tëmthat, gozhdet po më hy në trup, dua të lëvisht, të tundem pak nga vendi, të mbaj ritmin e vajtimit të kujësime, si që bënd fajtëzint, kur vajtojnë gjemën e tyre. O Juanie, ke më rema të shpejta, drejtuat, duka lënë pas bunacën e porteve të Greqis, ju, që mbritët në Trojën e shenjtë, ku trumpeta tuaja kënduan himnet latarshme, fyejt melodit gëzuar edhe tinzare, cimat tuaja të thurura me papirus e gjyptian në molet e Ilionit i lidhet dhe zut të kërkonit gruan e urryer të Menelaut, Helenën, vrasësën e Priamit, baban e fëmijëve të mi, ajo, ajo, që më dha mu e kupës, një gjemë të këtiu, është turp, shini, sa posh kamran, para shtatorëve të Agamemnonit, të rikëm zvar, nga pragu i me mari dhe me qojnë sklave, me flok të thinjura të prera për zi, o ju gratë të trojanve, të trimave me eshta pre argjendi, o ju vasha, që ju pret dasma e mbrapsht, atë dhe unë ton, e përgjitën flakët. E jani, si fosh një tek mama, një këngë le t'ja marim. Le të një sunë e para, po jo si atëre kur mbaje në dorë skeptin e Priamit dhe i Pria Valles, dhe unë duke raur me këmbë si mbas ritmi trojan për të nderuar hyniton. Oh, Troj moj, Troj, Troj moj, Troj, e zeza, Troj, e zeza, Troj. Unë ju falenderoj shumë për këta interviste, që më dhatë mundësi, që unë të shprejnë, me thëmë gjithë knajsit e mija, po mbi të gjitha uroj gjithë emigrantët shqiptarë që janë në Afinë, që të jemë prapë midis tyre, si që më kanë ardhur në shfaqe. Uroj që së bashku me popullin vla grekë, që nga pritja që i kanë bërë shqiptarëve, të bashkëpunojnë së bashku për t'i kaluar këto vështërsi të këtyre kove, dhe për të jam shumë e bindur se di unë sa bukur punojnë shqiptarët edhe me sinqeritet. Zënja Margarita Gjepa, ju falenderoj personalisht, si kurse unë dhe gjithë emigrantët shqiptarë që do të shofin emisionin tonë, ishte nderi madh, ndihem tepër e privilegjuar, do të thosha që jam këtu me ju. Ju falenderojmë, ju falenderojmë. Ja ku jemi përsëri në studio, me një personazh të emigracionit, me zotin Miho Gjini. Mirë se erdhët, zoti Miho. Mirë se u gjeta edhe ju falenderoj. Atëherë, sinqerisht nuk di nga t'ja filloj, keni bërë kaq shumë gjëra, keni arritur kaq shumë gjëra. Mund t'ja plotësoj unë dëshirën tuaj. Dëshira juaj është dhe dëshira janë. Në radhë parë, është një knaqësi rallë që jam i ftuar në këtë studio. Të zotit Magji Trandafilopoulos, i cili gëzon respektin tonë. Unë jam gazetar, por kam pas dhe kam gjithnjë simpati për kurajon e ti civile, për guximin, për emisionet e ti interesante. Ne jemi nënkuadruar në jetën greke, jemi shqiptar, jemi migrant shqiptar, unë jam shkrimtar, jam gazetar një kosisht, jam studios arti, dhe vlerësoj këtë personalitet të kulturës greke. Është knajsi. Gjithashtu, keni marrë dhe urdhërin mjeshtër i madhë nga presidenti i Republikës e Shqipërisë. Ishte një vlerësim për mua emigranti. Edhe unë ishte një emigrant si gjithë tjerët.
700.000 emigrantë këtu në tokën greke, të favorizuar nga populli grek, nga qeveria greke natyrisht, na u krijuan mundësitë për të punuar, për të jetuar dhe për të mbijetuar, gjersa ne jemi inkuadruar në jetën greke dhe duke mbijetuar jemi evidentuar vlerat tona kombëtare. Jeni nga pionerët e krijimit, se përveç të qenit emigrant keni krijuar kaq shumë sa unë personalisht ju kam shembull dhe jeni ata momat e heronjtë e heshtur që përballojnë jetën por dhe krijojnë. Keni të drejtë, unë kam 23 vjet në Greqi. Por kam ardhur si gjithë të tjerët. Bile kam marrë me gjithë familjen time pasi përsekutimit të gjatë nga qeveria e mbarshme diktatoriale dhe kam ardhur në Greqi me hallet e mia, me problemet e mia, me vujtjet e mia, me familjen time të re dhe jam nështruar punës për një kohë mjaft të gjatë. Kam punuar në një fabrikë në Koropi dhe jam nështruar punëve më të rënda. Në një moshë jo të favorshme, me familje time, kam jetuar në periferi të Athinës, në Koropi, në kam banuar në një tërhospito, do më thënë në një shtëpi lëvizse, bashkë me familje time, kam punuar 10 vjetë natën, dhe duke punuar, duke ndërtuar jetët time. Por, duke qenë shkrimtar, duke qenë antar i lidhjes e shkrimtarëve të Shqipërisë, duke qenë i përgatitur edhe i vuajtur me etapat, me problemet, me vështirësitë që ka kaluar vendi jonë, dhe duke e përgatitur veten në këto punë të reja që fillova këtu, punë krahu. Nuk isha mësuar me punë krahu. Duhet t'i përballoja këto, por duhet të dal këtu. Asnjëherë unë nuk harova që të jemi dobishëm dhe për vendin tim, për radhën tim, për Shqipërinë. Predispozita ime, aftësitë e mia si shkrimtar, si gazetar dhe si kritik arti do të shpërthenin patjetër edhe këtu. Nuk do të pëlqente që të ngjerë të mbetesha në nivelin e një punëtori, një argati thjesht që shet krahët, por të jepja diçka. Dhe pikrisht në këtë çast më vjen nga presidenti i Republikës ky vlerësim i lartë, urdhri i mjeshtrit të madh. Keni publikuar një monografi Diva Shqiptare për artistën e popullit dhe nderin e kombit shqiptar zonja Margareta Xhepën. Çfarë frymëzoi? E kam ndjekur krimtarin e zonjës Margarita, që shkur isha student në Akademinë e Ardhëve. Më mbrapa, unë kam qenë dhe pedagog në këtë akademi, në degën e aktrimit, dhe kam ndjekur hap pas hapi krimtarin e kësaj artiste të shquar të teatrit shqiptar. Ajo është interpretuese disa roleve me vlerë kombëtare, që nga Hamleti, Shakespeare-it, dhe deri në veprat e sotme në skenat greke, ku ka interpretuar mbretëreshën e Trojës. Dhe veprat të tjera, natyrisht. E shkrova këtë vepër për hiret e saj, për vlerat e saj kombëtare. Edhe i quajtu Diva Shqiptare, sepse kështu ka quajtur edhe kritika greke. Pra, në këtë kontekst, kam provuar një kënaqësi të rallë. Edhe ajo vetë si artiste e pa veten të vlerësuar në një libër me 300 faqe, e ilustruar me fotografi dhe ku analizoj gjithë jeta dhe krimtarin e saj. Por kënaqësia ime e fundit është pikërisht ky roman i cili është përkthyer në gjuhën greke dhe quhet Letra nga Spanja. Është një libër. Është libri i fundit, mos gabojmë. Libri i fundit. Ah, shumë bukur, na flisni, na flisni pak. Shumë pak ditë përpara, është përkthyer 5 ditë, mos gabojmë, në gjuhën greke apo jo. Para 5 ditësh ka dalë nga shtëpia botuese Orama në Greqi dhe së shpejti do të promovohet duke bashkëpunuar me lidhjen e shkrimtarëve grek, me lidhjen e artistëve grek dhe
dhe lidhja jon e shkrimtar dhe artistë shqiptar në Greqi, Literart, ku unë jam i zgjedhur sekretar i kësaj lidhje, shpreh kënaqësinë time me rastin e daljes së kësaj vepre, e cila prek një nga temat më të mprefta sociale të emigracionit shqiptar në Greqi, po edhe më gjerë, është një plagë që prek rinin e sotme, degradimin e rinis sotme në përmjet lëndëve narkotike. Pra prek temën e narkomanis. Dhe kjo është vërejtur si një plagë shoqërore që meriton dhe duhet të trajtohet. Sepse shteti nuk duhet të merret thjesht me trafikantët e drogës, me ata që tregtojnë drogën, por duhet të rrihet vëmendja edhe me ata që përdorojnë drogën. Po, përdorësit. Sepse, po të ecim nga një herë në për rrugët e Athinës, edhe në qendër të Athinës, do të shikojmë shumë nga këta fatkeq të strukur në përqoshe. Fatkeqësisht i shohim për ditë. Edhe deri sa shkojnë deri në fund të jetës tyre, me shelingën në përdamarë. Në gradën e fundit. Pra, kam kënaqësinë të publikoj këtë libër dhe të tërheq vëmendjen edhe jo vetëm të shkrimtarve, të lexuesve, po të gjithë opinionit publik. Në të njëjtën kohë... Zotë Gjini, unë do doja të qëndroni pak tek ai libër, se është vërtet një temë shumë interesante, si që thatë ju, që prek rinin jo vetëm shqiptare, po nuk as identitet, ngjyrë, nuk e di se çfarë. Do doja pak të flisim pak për personazhin kryesor të librit. Personazhi kryesor i librit është një njeri shqiptar që ka ardhur 5 vjeç në Greqi. Po. Ky djalë u rrit në mjedisin grek, në shkollën greke. Dhe mësoi gjuhën greke. Gradualisht vime edhe ke i problemi i madh që fëmijët shqiptarë nga një herë nuk e kanë kujdesin e duhur nga mbrapa, e kanë fjallën dhe nga familja, nga prindri, i cili qonë në shkollë, po pasaj nuk pak prekupohet se që ndodhë me fëmijën e tia, shkona i në shkollë apo jo, e vazhdojnë shkollën apo jo, e përtyp edukatën që jep shoqëria, nuk mund të themi se shoqëria greke ka ndikuar negativisht mbi këta, po është një atmosferë e përgjithshme në gjithë botën. Ka lindur kjo kuqetër. Çfarë ndodh me personazhin tonë te? U prek kjo fëmi, kur u rrit, që u bë 16 vjeç, në përmjet shoqërisë së vetë, filloj të përdor hashashin, filloj të përdor marijuanën, filloj të përdor gradualisht, gjerit e shiringa dhe Heroi duhej pastaj të shërohej në përklinikat ndërkombëtare, të cilat janë me shumicë, sidomos të Spanjë. Prandaj është dhe titulli Letër nga Spanja, sepse ky djalë që s'kishte derman, nuk kishte mundësi të shërohesh këtu, a ose në vendin e vetë në Shqipëri, duhej patjetër me shpenzimet e familjes dhe të shkonin në përqendrat e antidrogës dhe aty kurohe falas këta fatkeq, gjersa vinë në gjendjen për të qenë të përsëri të dobishëm për shoqërin dhe për familjen. Kjo është trajektoria që kalon njëri shqiptar emigrant, i cili molepset përkohësisht dhe në përmjet shoqëris, në përmjet dikimit fort të prindit, dhe në përmjet institucioneve, që janë edhe në Greqi, si që është Reto Hellas, pra ka institucione, ka edhe mjek të tilë, natyrisht ndikon shoqëria, ndikon policia, ndikon gjithë opinioni publik, dhe ne si shkrimtar, unë personalisht e quajta për detyrë emocionale që ta thoshja fjallën time. Leduesit tanë, që fëse kanë interes, sigurisht kam idenë se do t'i preki kjo temë, dhe kur është për të lexuar librin juaj, në cilat pika do të gjenjë? Hë për hë, tani ka dalë këtë libër.
Botusi mendon që të hap një librari ku të shiten krahas botimeve greke, krahas hartave topografike që bën ai, të shiten edhe libra shqip. Sepse ne kemi vështirë për të shitur këto libra në, jo vetëm në Greqi, po dhe në vendin tonë. Ne nxjerrim në një revistë në gjuhën shqipe që quhet Pegasi. Kjo revistë e merë titullin ka marrë nga mitologjia greke Pegasi, është kali mitologjik, është mbarëci i shpresave. Ai kali që qonte lajmërimit. Këtu jeni indikuar nga kultura greke. I nga mitologjia greke dhe... Kultura dhe mitologjia, po. E krijojmë këtu dhe drejtori kësaj reviste është një, është publicisti dhe poeti shumë i pregatitur, shumë i talentuar, Grigori Jovani, i cili është nga minoriteti grek, nga Gjirokastra, nga Gjirokastra, dhe aji e kishte këtë ide, unë e kam përkraur, aji është drejtori revistës, unë jam kërë redaktori, kemi edhe stafin ton, natyrishte, por është numri 11. E kemi vështirë, dhe ne kreno, e kemi vështirë, po ama krenohemi që bëjmë diçka për vendin ton, për kulturën shqiptare. Dhe bëjmë diçka që qarkullon në gjithë diasporën shqiptare. Diçka që përmbledhë gjithë vlerat cilësore, gjithë vlerat cilësore të letërsisë dhe të artit. Dhe këte e bëjmë dy emigrantë të ti. Faleminderit. Faleminderit. Sot u bëmë e fa. Ja ku jemi përsëri të dashur miq, në fundin e emisionit ton të dytë Shqiptarët në botë, përsëri në Xhungla GR, dhe këtu do dua të falenderoj nga zemra sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos. Mos harroni të na ndiqni të dashur miq në rrjetin social të Facebookut në faqen Shqiptarët në botë. Shumë like, më shikoni edhe në YouTube. Diku këtu atëherë, na duhet të falenderojmë dhe të ndajemi së bashku. Miru takofshim të dielën e ardhshme. Miru pafshim të dielën tjetër.